dhe të mos përballesh me të, sigurisht që je i humbur. Në qoftë se Erjon Velia këtë sfidë, këto dy sfida që ka përball, nuk do i kishte përballuar siç po i përballon. Pra, për 5 dën Erjon Velia i ka bërë një sër intervistash dhe ka sqaruar opinionin publik, gazetarët, gjithë shqiptarët, ka kërkuar ndjesën e tij dhe ka thënë që unë jam i gatshëm për gjërat që di dhe bashkia është e gatshme me të gjitha institucionet që t'i vëri institucionit të drejtësisë, SPAK-ut dhe gjithë drejtësisë, t'i vëri përpara çdo dokument që ata kërkojnë. Pra, në momentin që Erjon Velia nga njëra anë ka sqaruar dhe ka treguar gatishmërinë për të ofruar mbështetje maksimale ndaj institucioneve që bëjnë punën e tyre të hetuesisë. Dhe për sa kohë ai i njeh këto institucione dhe shkon dhe deklarohet vetë siç po bën sot, Erjon Velia unë nuk e shoh që po humb pikë politik. Përkundrazi, se me kë e ka luftën? Luftën sot Erjon Velia e ka me Sali Berishën dhe me Ilir Meta. Këto janë kundërshtarët e Erjon Velijës. Sali Berisha dhe Ilir Meta e trajtojnë Erjon Velijën të barabartë me vetën në kuptimin e valencës politike. Pra është njeriu më i rëndësishëm në Partinë Socialiste pas Edi Ramës. E konstatojnë të kundërshtarët e tij politik. Po, në përgjithësi dhe fakti që është kryetar bashkie në përgjithësi kështu ka shkuar në politikën shqiptare. Eksakt, dhe kryetari i Partisë Socialiste të kryeqytetit e kështu me radhë. Në këtë aspekt, Erjon Velijaj ka përballë thash ata dy zotrinë të ndejmë ata në gardhi. Dhe bilanci, diferenca bëhet në këtë mënyrë. Në raport me drejtsinë, si sillet njëra palë dhe si sillet pala tjetër. Erjon Velijaj është bashkëpunues dhe shkon dhe deponon edhe vetë për çështje për cilat thritet, ndërkohë që kundërshtarët e tij SPAK-un e quajnë SKAP, e quajnë dum-dum, e quajnë torolak, e quajnë gjithë shfarë, po vetëm institucion nuk e quajnë. Pra, ata i kanë bërë një farë mënyre nder Erjon Velia që i kanë dalë për balë, sepse i a kanë kristalizuar qytetarëve Tiranës dhe Shqipërisë diferencen mes njërës palë dhe palës tjetër. Në qofë se Erjon Velia do dilë të sulmon të SPAK, në qofë se Erjon Velia do linë të kuptohi që nuk është i gatshëm institucionalisht që t'i vërë në dispozicion SPAK-u çfarë do dokumenti që kërkon. Në qoftë se Erjon Velijaj nuk do shkonte sot në SPAK, po do fshihej siç tjerë janë fshehur apo larguar, aty Erjon Velijaj do e kishte të humbur betejën, sepse automatikisht do ishte paragjykuar si fajtor, siç perceptohen si fajtor ata që e sulmojnë apo i fshihen SPAK-ut. Së është njerëzore kjo. Në momentin që ai shkon dhe paraqitet atje, fletë publikisht për gatishmërinë për të bashkëpunuar e kështu me radhë, unë e shoh Erjon Velijën shumë të qetë. Kështu që unë nuk shoh që po humb pikë politik Erjon Velijaj. Pastaj, kur ata që ka përballë i shkojnë poshtë bashkisë dhe janë pak më shumë se grupi i atyre antarëve të këshillit bashkiak që ka opozita në bashki si numër, si pjesëmarrje, aty pastaj i japin një bonus tjetër Erjon Velijaj. Se është treguesi se sa besohen ata që janë kundërshtarët e tij dhe pjesa tjetër që nuk dalin aty mund të mos besojnë Erjon Velijën, pa diskutim. Por nuk do votonin për këta që ka Erjon Velijën poshtë balkonit. Në çdo aspekt qasja, qëndrimi i Erjon Velijën në raport me SPAK-un dhe drejtsinë e re, është ajo që bën diferencën. Qasja e tij ka qenë siç duhet të jetë në fakt, se këtu absurdi i cili është po, që këtu na ishte kthyer në normalitet. Anormaliteti, pra fakti që doktori nuk shkon të paraqitej te SPAK-u, fakti që i thoshte Millonajt ato që i thoshte, fakti që Ilir Meta nuk lë fjalë pa thënë ndaj SPAK-u dhe ndaj Dumanit e kështu me radhë, ne ishte bërë normale. Do më thënë këtu SPAK-u t'i thonin bëj punën e ti vetëm Basha dhe Rama. Mirë po këta që ështën si pjesë të një komplotit madhë dhe vërteta e madhe ishte ajo që thonin opozita. Dhe absurdi që ndronë në fakti që ndërko që nga ana e këtyre që i thonë SPAK, torollake, bla bla bla, nuk ka asë një dënuar, ka vetëm në nënhetim me e kështu me radhë, këte nga ana tjetër janë një duzin që kanë shkuar pra pahekurave. Pra, ka një kërcitje logike dhe në këtë aspekt që sërisht i dëmtonë, por që strategjie tyre suksese. Në anën tjetër pati edhe një, do thoja, përplasje
jo fizike, po të paktën në përplasje verbale, do thoja, ku ishi një grup deputetës që protestonin dhe i thoshin Erjon Velijes shko për balu me drejtsinë aty e ke vendin, por ishin nga pjesa e rithemelimit, vetë Velia ndër të tjera tha makina e fari balliut 100.000 euro dhe që ishte një replik me sa kam kuptuar për djalin të vizpanit. Ishte benzi aty, po, ishte benzi aty. Dhe, çështja që ndodhë në këto momente, duket sikur narrativa e rithemelimit po bie, sepse në anën tjetër, kur Velia shkon në SPAK, ata janë aty për të përshëndetur punën e SPAK-ut. Kur vete tek të vetët, SPAK-u kontrollohet. Këtë absurd, si e shikoni? Do të thonë kjo është kaq e thjeshtë sa që the ti. Kjo që sapo the është një pyetje retorike. Pra, kur më bie mua je i keq, kur i bie kundërshtarit je i mirë. Kjo është, me thënë me fjalë thjeshta, standard i dyfisht. Dhe tregojnë që ata nuk kanë asgjë në fakt, mendoj unë, për te i kësaj që kanë shkuar i kanë thënë kriminel, ata e hajdut, ata e thonë që nesër të thonë që pse SPAK-u nuk e arreston Erjon Veliajn, se i kemi thënë hajdut ne. Tani pse nuk e arreston ti, se ne i thamë hajdut, ata duan ta luajnë në këtë mënyrë. Por unë kam një këndvështrim tjetër në raport me qëndrimin e opozitës ndaj Veliajt. Ata, miku im, duke i rënë Veliajt, nuk po godasin Veliajn. Ata po godasin SPAK-un. Pra lufta e tyre nuk është me Velijen dhe me Ramën, kur thonë të arrestohet Velije dhe të arrestohet Rama. Skanë gjë fare me Velijen e me Ramën ata. Ata betejen e kanë me SPAK-un dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, duke thënë që pse nuk arrestohet Velije dhe Rama, lënd kuptohet dhe duan të nxjerrin pa faktin që ky institucion, pra SPAK-u, është i pabesueshëm. Pra Rama dhe Velijaj janë mjetet që ata përdorin për të delegjitimuar besueshmërinë e SPAK dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po. S'kan gjë fare ata as me Ramën, as me Velijaj. Por janë kapur pas ti argumenti dhe thonë, në qofë se nuk arreston ta, ju jeni të kapur. Flugert, gjatë ditës sot me paralelisht me lajmin e Velijaj në SPAK, doli edhe një lajm tjetër i cila bashkë ambetet kryetari Partisë Demokratike, Gjykata e Tiranës rrëzon kërkesën e Bardhit. Më shumë dua ta shpjegosh politikisht çfarë goditje merr gazmend Bardhi, sepse duke mos qenë ekspert të çështjeve juridike, nuk mund të kthejmë dot përgjigje, por politikisht duke qenë se ka pasur dhe një amendament të amnistisë që kur u bë marrveshja Çuçi Bardhi, flitej që s'do kishte amnisti për personat të dënuar nga GJKK-ja, por konkretisht në media dhe gazetar të caktuar kanë nxjerrë që minimalisht janë të paktën 80 persona që janë liruar.